Cilësia e produkteve ushqimore që konsumojmë vazhdon të shoqërohet me një dyshimi, duke qenë gjithmonë në kërkim të prodhimeve bio. Një mision pothuajse i pamundur për konsumatorët. Produktet dhe nënproduktet e qumshit janë nga më problematiket, pasi në cilësinë e tyre ndikojnë shumë faktorë: konkurenca pandershme, mungesa e prodhimit dhe mos funksionimi i institucioneve kanë çuar drejt për drejt në rritjen e çmimeve për këtë kategori. Vetë fermerët dhe blegtorët gjenden në vështirësi, duke u zhytur në borxhe dhe duke mos parë zgjidhje për situatën. Po po të mosh edhe qumshti. Nuk merr ai 100.000 lek, 10.000 lek me fjalë për një kren lop. Çfarë do bësh me 10.000 lek? E merr as mirë sa ditën siç na dha një herë, na dha 100 lek për litër qumshti. Po si përballohet, si mund ta përballosh ti? Tash ti përdesha janë këto plugime, fërzime, gjitha forat shtret, plenët shtret. Ndërkohë, pritet që edhe përgjatë këtij viti që sapo ka nisur të ketë rritje çmimesh për produktet dhe nënproduktet e qumshtit.